Libri i profetit Ezekiel Kapitulli 17 Fjalla e Zotit mu drejtua duke thënë Bir një riu propozoi një enigëm dhe i tregoi një shëmbulltyr shtëpisë së Izraelit dhe thuaj: "Kështu thot Zoti. Zoti." Një shiponj një madhe me fletë të më mëdha dhe me pemë të gjata, e mbuluar me pulpa të ngjyrave të ndryshme, shkoi në Liban dhe kaputi majën e një kedri. Kaputi degëzën e tij më të lartë, e çoi në një vend tregtie dhe vendosi në një qytet tregtarësh. Pastaj mori pak farë të vendit dhe e mbolli në një ar pjellore. E vendosi këtë pranë ujrave të bollshëm dhe e mbolli si një sheleg. Ai urit dhe u bë një hardhi e madhe, por e ulët. Degët e së cilës ishin kthyer nga shiponja, kurse rrënjët ishin poshtë saj. Kështu u bë një ardhi që lëshoi degë dhe gjethe. Por ishte edhe një shiponj tjetër e madhe, me flatra të mëdha dhe me shumë pend. Dhe ja, Kjo hardhi i ktheu rrënjët e saj drejt asaj dhe i shtriu degët e saj drejt asaj me qëllim që të vaditej nga brazda ku ishte mbjell. Ajo ishte mbjell në një tokë të mirë, pran ujrave të bollshme, me qëllim që të lëshonte deg, të, të jepte fryte dhe të bëjë një hardhi mrekullueshme. Thuaj, kështu thot Zoti, a do të mund të shkoj mbar? A nuk do t'i shrënjohë shqiponja rënjët e saj dhe nuk do t'i presë frytet e saj që ta lërë të thahet, kështu të rgjethet që ka do të thahen. Nuk të të duhet shumë forës asë shumë njërës për ta ashkullur me rënjë. Ja, ajo është e mbjell, a mund të shkojnë barë? Mosval, do të thahet kret kur do të preket nga ere e lindjes, do të thahet në brazdën ku është rritur, fjale e zotit më dritua për sëri duke thënë. I thua e prakë sa e rebele. Nuk e merë një veshë kuptimi kanë këto gjëra, u thuaj ja atyre, jam breti Babilonis, erdi në Jeruzalem, zorin bretin dhe krerët dhe i qoj me vetin në Babiloni. Pas taj mori një prej gjaku mbretëror, lidhi një beslidhje me të dhe e vurit të betohet. A i mori me vete dhe burat e fuqishën të vendit, me qëllim që mbretëria të binte dhe jo të ngrihej. Por, duke respektuar beslidhin e ti, të mund të ishte i qëndrueshëm. Por kjo rebelua kundër ti duke dërguar ambasadorët e në Egjipt me qëllim që të jepnin kuaj dhe shumë njerëz. A mund të shkojmë në bar? A mund të shpëtojë ai që ka bërë gjëra të tilla? A mund të shkel beslidhjen dhe megjithatë të, të shpëtoj? Ashtu siç është e vërtet që un rroj, thot Zoti, ai do të vdes në vendin ku rri që e ka bërë mbret dhe betimin e të cilit e ka përçmuar, duke shkelur edhe beslidhjen afër ti në mes të Babilonis. Faraoni nuk do të jap ndihmë me ushtrinë e tij të fuqishme dhe me aq njerëz në luftë, kur do të ngrenë leve dhe do të ndërtojnë kulla për të shfarosur shumë jetë njerëzore. Ai ka për betimin duke shkelur beslidhjen. Megjithatë, ja, mbasi dha dorën, ka bërë tër këto gjëra. Ai nuk do të shpëtoj. Prandaj, kështu thot Zoti, ashtu siç është e vërtet që un rroj betimin tim që ai ka përçmuar dhe beslidhjen time që ai ka shkelur, do të bëj që të bjen mbi bjë kokën e tij. Do të shtrembi të rjetën time dhe do të kapet në lakun tim. Do ta çoj në Babiloni dhe aty do të ekzekutoj mbi të vendimin për tradhtin e kryer kundër meje. Tër i kanikët bashkë me formacionet e tij do të bien nga shpata, ndërsa ata që do të shpëtojnë do të shpërndahen në drejtim të të gjithë erave. Kështu do të pranoni që unë, Zoti, kam folur. Kështu thot Zoti, do të marrë një degës nga maja e kedrit më të lartë dhe do të ambjellë. Nga maja e degëve të ti të reja, do të këpus një degës të njëmë dhe do të ambjellë më një malë të lartë dhe të ngritur. Dhe do të ambjellë më malin e lartë të Izraelit. Do të lëshoj degë, do të bëj fryte dhe do të bëjt një kedër i mrekulueshëm. Në të do të banojnë zojsh të zdoloj. Ata do të banojnë në nëhien e degëve të ti. Kështu, tërë drurët e fushës do të mësojnë se unë, Zoti, kam ullur drurin e lartë dhe kam gritur drurin e ullët. Kam bërë të thajt drur i gjelëbër dhe të mbi drur i thajtë. Unë, Zoti, kam folur dhe do të bëjë. kapitulli 18. Fjale e Zotit më drejtua duke thënë. Qfar keni ndërmënd kur përdorni këtë proverë për lidhur me vendin e Izraelit duke thënë? Etrit kanë ngrënë rrushin e papjekur dhe dhëmbët e bive të tyre janë pyrë? Ashtu si që shë e vërtet që unë rojë, thot Zoti, nuk do ta përdorni më këtë proverb në Izrael. Ja, të gjithë shpirtrat janë të mit. Si shpirti i atit, ashtu dhe shpirti i birit janë të mit. Shpirti që mëkaton ka për të vdekur. Në qofë se dikush është i drejtë dhe zbaton dhe rëshmërin dhe drejtsin, nëse nuk ha në male dhe nuk ngre së tek idhujt e shtëpisë Izraelit, në se nuk pregruan dhe fëmijet të ti dhe nuk i afrojt një gruaje kur ajo është e papastër, në rast se nuk shtyp kërkënd, në qofë se e këthen hua marsit pengun e ti, në qofë se nuk kryen asë grabitje, në rast se je bukun e ti të uriturit dhe mbulon me roba atë që është lakurish, në rast se nuk jep hua me kamat dhe nuk jep me fajde, në rast se e shdor nga po allësia dhe gjykon me panës si mindis burit dhe burit, në rast se e cënë si pas statuteve të mija, duke vepruar me besnikri, a i është i drejt dhe me siguri ka për ti e tuar, thotë Zoti. Por në qofë se i ka lindur një birë që përdor dhunë, që derdhë gjakë dhe i bënd të vlajt në një nga këto gjëra, ndërsa i ati nuk ka kryer asin nga këto gjëra, dhe ha në male dhe prek bashkëshorten e fqinjit të ti, shtyp të varfërin edhe nevojtarin, kryen grabitje, nuk e këthen pengun, ngre sëtë ndaj idhujve, kryen veprime të neveriqme, jep me kamat dhe me fajde, a do tjetoj vala i, a i nuk do tjetoj. Do ke qenë se ka kryer të rëkto veprime të neveriqme, a i ka për të vdekur me siguri, gjaku i ti do të bjerë mbi të. Por në rase ati i lind një fëmi që duke par tërë mëkatet e kryera nga jati, i kupton, por nuk i kryen, nuk hanë në male, nuk i ngresyt nga idhujt e shtëpisi Izraelit, nuk prek gruan e fqinjit, nuk shtyp njëri, nuk merë pengje, nuk kryen grabitje, por je bukën e ti të uriturit, vesh me roba të që është lakuriq, e përmban dorën që të mos shtyp të varfërin, nuk merë as kamath, as fajde, respekton dekretet e mija dhe ecën në statutet e mija, a i nuk ka për të vdekur, për shkak të paullësisë atit të ti, a i me siguri ka për të jetuar. I ati për kundrazi duke qënë se ka shtypur dhe ka kryer grabiti në dëm të vlajt të ti dhe ka bërë atë që nuk është e mirë në mes të popullit të ti, ja, a i do të vdes për shkak të paudhësisë dhe së ti. Në gjitha të ju thoni, pse biri nuk më bartë pau atit, duke qënë se djali zbaton barazin dhe drejtsin, respekton të gjitha statutet e mia dhe i vë në praktik, a i me siguri ka për të jetuar. Shpirti që më katon do të vdes. I biri nuk do të mbart pa udhësinë e atit dhe ati nuk do të mbart pa udhësinë e birit. Drejtësia e të drejtit do të jetë mbi të. Pabesia e të pabesit do të bien mbi të. Në rast se i pabesi largohet nga të gjitha mëkatet që kryente, në rast se respekton të gjitha statutet e mia dhe zbaton barazin dhe drejtësinë, ai me siguri ka për të jetuar, nuk ka për të vdekur. Asnjë nga shkeljet që ka kryer nuk do t'i kujtohet atij a i do të jetoj për shkak të drejtsis që zbaton. Andje i valë gëzim nga vdekja e të pabesit, thotë zoti, apo për kundra zi që a i të kthejt nga rruga e ti dhe të jetoj, por në rase i drejt i largohet nga drejtësia e ti dhe kryen pa odhësin edhe imiton të rgjerat e nëveriqme që kryen i pabesi, a do të jetoj a i valë, Në rast se tër drejtësia që ka bër nuk do të kujtohet më, për shkeljen që ka kryer dhe mëkatin që ka bër, ai ka për të vdekur për shkak të tyre. Me që thë të ju thoni, rruga e Zotit sështë e drejtë. Dijoni tani o shtëpi e Izraelit. është pikër ishtë rruga ime që nuk është e drejtë, ose janë më te për rrugët tuaja që nuk janë të drejta? Rase i drejt i largohet nga drejtsia e ti dhe kryen pa udhësi, dhe për këtë shkak vdes, a i vdes nga pa që ka kryer. Për kundrazi, nëse i pabesi largohet nga pabesia që ndishte dhe zbaton barazin dhe drejtsin, a i do të shpëtoj shpirtin e ti. Duke qënë se ka marë parasysht të largohet nga të gjitha shkeljet që kryente, a i ka për tjetuar me siguri, nuk ka për të vdekur. Në gjitha të është të pje Izraelit, thot, rruga e Zotit nuk është e drejt. A janë pikërrisht rrugët e mija që nuk janë të drejta, o është të Izraelit, janë më tepër rrugët tuaja që nuk janë të drejta? Prandaj, do të gjykoj se cilin prejush si pas rrugëve të ti, o të pje Izraelit, thot, Zotit pëndoni dhe braktisni të tërë shkeljetuaja. Kështu pa adhësia nuk do tjetë më për ju shkak shkatrimi. Flak një lark jush të shkelje tuaja që keni kryer dhe bëjni vetes një vetës një zemër të re dhe një frym të re. Pse valë, do një të vdisni, o shtëpi e Izraelit. unë në fakt nuk ndjej as një kënajsi me vdekin e ati që vdes, thotë Zoti. Ndëroni rrug pra dhe do t'jetoni. Ndëroni rrug pra dhe do t'jetoni. Dëgjuat lexim nga libri i profecisë së Ezekielit.